searching for the right, but it keeps avoiding me. Sorrow in my soul, cause it seems so wrong. Really lost my company. She's more than a girl, and this is more than love. The reason why the sky is blue. The clouds are rolling in, because I'm gone again. And to her I just can't be true. And I know that she knows I'm unfaithful, and it kills her inside to know that I am happy with some other girl. I can see her dying. I don't wanna do this anymore. I don't wanna be the reason why. Every time I walk out the door, I see her die a little more inside. I don't wanna hurt her anymore. I don't wanna take away her life. I don't wanna be a murderer. Jam i lumtur të këndoj me fituesin e X Factor, një Sheila. Më parë atje prapa kuintave dhe pastaj këtu në skenë kur në gjysmë finale prisi momentin e prezantimit tënd. Ka ardhur sot për të ndihmuar Aldon me një trofen supe. Si ishte të këndoje përsëri, të rikthehesh këtu të këndoje live edhe të mbështesë Aldon, dhe çfarë do t'i urosh atij? Kam tani po përjetoj të njëjtat emocione që kam përjetuar vjet në këtë skenë të mrekullueshme dhe jam shumë e lumtur që sot vit mbështes Aldon. Aldo vërtet mendoj se duhet ta fitoj këtë X Factor 2 sepse është një artist i kompletuar. Është një artist i kompletuar me një vokal të rrallë dhe unik dhe tregu shqiptar ka nevojë për meshkuj të tillë si Aldo dhe unë Aldos ju uroj me gjithë shpirt të njëjtin fat. Ashtu si fitova dhe unë shpresoj të fitoj dhe ai këtë edicion. Sheila shumë shpejt në tregun muzikor shqiptar me dy të reja, me lançimin e singullit të saj të ri si dhe me promovimin e një videoklipi të ri në mbështetje nga Universiteti Europian ku ajo studion